Dyer në vit për gjatë dekadës së fundit, Drejtoria e Meteorologjisë kryen kontrollin e pompave të naftës dhe gazit të lëngshëm, shërbim ky që synon të mbrojë qytetarët shqiptarë nga abuzimet me sasinë e karburantit. Por një vendim i Këshillit të Ministrave, i pasuar nga një tender i shpallur nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë, i ka hapur rrugën dhënjes së këtij shërbimi me koncesion. Një vendim që ka ngritur hije dyshimi mbi cënimin e interesit publik dhe një garë të paracaktuar. Zanafilla e projektit koncesionar nisi në dhjetor 2016 me një propozim të pakërkuar të kompanisë NOA Control, e cila u ofrua të zëvendësonte Drejtorinë e Meteorologjisë në kryerjen e kontrollit të distributorëve të karburanteve. Një vit e gjysmë pas propozimit, kompania private u shpërblye me bonus prej 10 pikësh. Kontrolli ligjor i instrumenteve shpërndarëse të karburantit është një ndër aktivitetet kryesore që i ka mbetur Drejtorisë së Përgjithshme të Meteorologjisë në Shqipëri dhe arkton çdo vit rreth 80 milion lek në buxhetin e shtetit. Ministria e Financave dhe Ekonomisë synon ta japë atë me koncesion në këmbim të një investimi dysheme prej vetëm 64.8 milion lekësh për një periudhë 20 vjeçare. Zëri Amerikës ju drejtua Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë për të sqaruar arsyet se pse një shërbim investuar ndër vite po jepet me koncesion, por nuk mori asnjë përgjigje. Edhe drejtori i Përgjithshëm i Meteorologjisë, Petrit Rama, nuk pranoi të komentonte. Projekti koncesionar është pritur me kundërshti nga operatorët e tregut të karburanteve, ndërkohë që shoqatat përfaqësuese të biznesit dhe ato në mbrojtje të konsumatorit kontestojnë mungesën e transparencës, të një strategjie të qartë të qeverisë, si dhe rrezikun për kosto shtesë në çmimin fundor të naftës. Gjergj Burxhuku, përfaqësuesi i organizatës Konfindustria, i tha zërit Amerikës se në kushtet e mungesës së një studimi fizibiliteti, paqartësia e qeverisë mund të lërë hapësira për abuzime. Problemi i parë në këtë rast është ajo që thamë, që ne nuk dimë se cili do jetë përfitimi dhe cili është realisht leverdia që përse ky jepet si koncesion. E dyta është problemi se këtu ti po jep në dorë të një privati një të drejtë që praktikisht takon shtetit. Në këtë rast edhe nëse sot kanë pasur një frikë minimale, i bie që nesër mos kem fare. Ndërsa Gjergj Pojaxhi thot se mungesa e transparencës dhe një strategjie të prezantuar shqetëson si konsumatorët ashtu edhe operatorët privat. Ky është një shërbim i cili ka vite të tëra që jepet nga institucionet shtetërore, është një shërbim që nuk ka pasur kurrë ankesa nga sektori privat dhe nga konsumatorët për shërbimet që janë dhënë. Është një aktivitet me fitim që ato dalin. Kjo është një praktikë dhe një politikë sektoriale e cila nuk është në interes as të konsumatorëve, as të buxhetit të shtetit, por duket sigurisht një praktikë në interes të përsëri e theksoj të disa segmenteve, le të themi, mbase nepotike të biznesit. Në dokumentet e shpallura bashkë me tenderin më 18 shtator, Ministria e Financave përmend standardet europiane, o përjashton kompanitë huaja të marrin pjesë në garë. Një ndër kushtet kryesore është pasja një certifikate akreditimi shqiptare, ndonse certifikatat e lëshuara nga trupat europiane të akreditimit njihen në Shqipëri dhe jo e kundërta. Kriteret që shoqërojnë dokumentet e tenderit duken gjithashtu të qepura në masën e kompanisë propozuese, me kushtin për eksperiencë trevjeçare në fushën e inspektimit. Kompania NOA Control është themeluar në prill të vitit 2015 nga aksioneri vetëm Gentian Sula dhe vepron si partnere në Shqipëri e kompanisë ndërkombëtare A+. Për gjatë 3 viteve të operimit të saj, NOA Control ka arritur të siguroj një autorizim nga Drejtoria e Përgjithshme Meteorologjisë për kontrollin e malcave të ujit. Është organi miratuar nga Ministri Gjiknuri për kontrollin e rezervuarit të gazit të lëngshëm dhe në fillim të këtij viti u bë kompania e vetme autorizuar nga Ministri Ametaj për kontrollin teknik të ashensorëve. Duke pretenduar për garë diskriminuese, një kompani zicerane e quajtur Pezoil Trading u ankua në Komisionin e Prokurimit Publik. Në fillim të tetorit, ky komision pezulloi tenderin dhe kërkoi shpjegime shtesë nga Ministria e Financave. Kompania Pezoil Trading i tha zërit Amerikës përmes një emaili se tenderi shfaq aspekte diskriminuese për kompanitë e interesuara, veçanërisht ato të huaja. Sipas saj, ankesa ka për qëllim të vendosë tenderin në baza më të barabarta. Kompania NOA Control nuk i përgjigj pyetjeve të zërit Amerikës. Përfaqësues të saj thanë se reagimet në këtë moment dëmtojnë interesat e kompanisë në procedurat e tenderit, përsa kohë që gara është e hapur dhe ka një proces pezullimi nga Komisioni i Prokurimit Publik. Kontradiktat në tenderin e shpallur nga Ministria e Financave janë nxjerrë në pa edhe nga Konfindustria Albania, një shoqatë që përfaqëson një grup industrialistësh italian në Shqipëri. Konfindustria Albania i mëshoi qëndrimit se dhënia me koncesion e një shërbimi të tillë do të përkeqësonte klimën e biznesit, si dhe do të shkaktonte një rritje mbi çmimin e karburantit.
Ministria e Financave, sipas dokumenteve të publikuara të tenderit, nuk i ka mbyllur shtigjet për këtë rrezik. Projekti lë të hapur mundësinë që numri i verifikimeve periodike të detyrueshme në vit të ndryshojë, në varësi të dakordësisë mes ministrisë dhe koncesionarit. Projekti koncesionar i kontrollit të pajisjeve të karburantit nuk është i vetmi në këtë sektor. Në fillim të vitit 2013, qeveria e drejtuar nga Berisha firmosi koncesionin e markimit. Të gjitha këto goditje bëhen me çmimin fundor të karburantit. Shqipëria dihet që ka çmimin më të lartë karburantit në Europë, në rajon po, ka cilësinë më të keqe të karburantit, që praktikisht është kosto shumë e lartë dhe shumë e lartë se sa vetë çmimi i lartë që ka karburanti. Tentohet të shtohet ende më shumë ky çmim. Rrezikojmë që praktikisht ekonomia shqiptare të asfiksohet. Lënia evazive e tarifave rrezikon të përkthehet në kosto të shumëfishta për qytetarët.